bër viral në përgjete sociale me një video që e kam publiku e që është tituluar Spider-Man-i folklorit shqiptar. E unë Spider-Man-in e Kosovës kam kraci sot me pas në studio. Ashtë, ashtë knaci e veçant. Vesh du të më konë një i letë të jonë edhe. Pa tjetër du të me konë i letë për me konë Spider-Man-a? Pse? Pa tjetër se edhe me na bajtë fryma. Ndryshë së më luturojë. So e ke pas idol Spider-Man-in që veç ke fillu me i praktiku këto praktikat e ti? Po, më fillim si fmi. Dhe më dhëmë për neve ka qenë diçka shumë e madhe edhe ka qenë ideja qysh e kena imaginu Spider-Man-in qysh për mundet aj. Edhe ndurë kohën e me vale, e shfrytëzova mundësin të bërë si Spider-Man-i, të bëdojnë, jo si kurajnë filma, po unë e me vale, me muzikë. Se shumë interesant, Spider-Man tradicional, s'ku më po kur? E, po kja ishke me rëndësi, mu vequ prej tina. E që është erdhe ideja ti me bo një diçka të tjilë? Ideja ka qenë, kemi qenë me një rrugë duke shkuar me gjithë me një ekip, edhe ka qenë muzika që pëlqente edhe tash, për me bo diçka si Spider-Man-i e gjitha të arsyshme me u kapa tje të autobuzi edhe dhe më dhonë kja e papritme. Po shpresoj video shumë shpejt keme me pas edhe në LED? Po tjetër, ajo kje diçka që kejt e mirë pritën të anaj e ishke interesant edhe une shfrytëzova të anaj si mundësi me postu rjetë sociale me ju të regurë. Po qëshun gjite? Qëshun gjite në tavan? E, po qëshun gjite në tavan për shumë mi video, në mas mirë ti. I ki taktikat e tua? Po, po. A mund është me nga kalzun a i sekret vogël? Ato janë sekrete që tana jo se tjertë mujnë me mi marë, kështu që one vetë po du me qënë Spider-Man-i njënë Kosovë. Qërë në Spider-Man-in? Të më dhonë kjo pjesa e komës është ajo pjesa kur e mbajshë ritmin, që dhe gjojnë shatë, të më dhonë, s'kisha mund që tjerë, kjo dhe kjo është këtu. Këtu edhe ma Spider-Man, edhe ma ishtë tjerë. Po veç ta shëndret Spider-Man-i nuk e ma në kërkosh? Po, këtu kanë qenë hapat e parë, të mundu më mësu me flëturu. A je gati më mësu me flëturu? Gati se po, në masin autobuz e kemi botash, kemi medalja dhe ndërtesa. Por, qysh kënë reagimet të njerëzve, sepse realisht një gjatë tjilë e ke bo, ndonë se tash u bo publike për njerëzve, ti në përdasma, organizimet të ndryshme, e ke bo valzimet e tjila. Qysh ishte reagimi njerëzve që të shefshet? Kër e këmë buë spari edhe me një darësëm, ka qenë dishka interesantë, se arsua u konë që më darësëm nuk më kanë dashë musë me më leju me hi, se më kanë thonë një shumiri edhe i vogël, edhe kër këmë hi në restorant, do më dhëmë kër këmë improvizu këtë skinën kështu, tana i gjithë restorant i kanë qenë, o, ti ka qiri me buë këtë sen, ka qenë dishka interesantë edhe, u konë për mu një emocion shumë i veçantë, kër i tregova aty në dasë unë e tash që, ja u tregova vetën si i vogël, po shirën e madhë, që shtojmë na. Nuk je dhe i vogël, 22 vjetë, do me thonë. Po, ma hera pare kom fjallën, kur e kam bosë. Në qëfar moshe ke qenë atëherë? Atëherë, po asatërë s'kam qenë i vogël, dikon nësë s'ka bëj 16 vjetë 15, do në hera pare kur jem varë kështu në stupe dhe me muzikë, në salam. Pikrështë është kjo vetë që po e shojmë tash, kur filloj kjo pasioni për valën? Pasionin për valë e këm pas qështë si fmi, do më dhonë qështë kërë kam qenë edhe në parashkollorë, valët që janë bërimore që i lujnë në përdarësma dhe zakonirë gratë, do më dhonë një këm ditë me valëzuhit që më su kështu pej vetit se e këm pas gjithmonë në hobi, muziken edhe valëzimin. Tana pas një kohë jam antarësu me një shëshni kështu, valëzimit, do më dhonë atje jam kohën dikon nësë zgabaj 3 vite, tëri sa mo arrita me qenë i sigur në vete, apëtën që mujë edhe me u largu. Edhe tëna e këmë kryu një shëqni atje në Kamenicë, që është ansambli këngë dhe valë vëzëri Kamenicës. Në më tonë vetë jam edhe koreograf që i mësoj 3 dhe 3 jetë atje, po edhe si kryetarë, dhe më tonë i kemë 30 antarë, vajzë edhe djemë që ushtrojmë përgaditëmi që si valë tradicionale për festivale, brenda jashtë venit, po dhe për darësma tona, se ta shu bu darësmat pa valtar mu
nuk po martohen. E kam bu si regulore, domthon edhe na jem shumë të kërkum. Mhm. Bazë sidomos këtyre videove që i kam po, kem shumë kërkesa të mëdha sidomos në sezon dashme, po ku po muaj me mri, po shkojmë kus po muaj me. Çka ju ka bu me që jeni kaq të kërkum juve? Domthon këto skina që i kena bu, që